Përshëndetje, jemi me video në numër 4, në video në kaluar, video numër 3, kemi folur për rekomandimet për aktivitet fizik në nga organizata botërore e shëndetësis, dhe kemi parë që organizata botërore e shëndetësis, bukur si shpesha ka përdorur termin aktiviteti fizik aerobik intensitetit mesatorë dhe aktiviteti fizik aerobik intensitetit të rrëllshëm. Sot në këtë video do të mundohen që ta sqaroj se ku qëndron dallimi ndërmjet këtyre dy intensiteteve dhe në fund do t'i shohim edhe disa shembuj të aktiviteteve të cilat i përkosin këtyre dy intensiteteve. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se aktiviteti fizik i intensitetit mesator është ai aktivitet i cili kërkon një sasi mesatore të përpjekjes dhe shkakton një rritje të vërejtshme në frekuencën kardiake apo numërin e të rrorëve të zemrës. Cilat janë ato aktivitete fizike? Janë ato aktivitete fizike ku gjatë kryerjes së tyre, individi shpenzon përafërsisht 3 deri në 6 herë më shumë energji se sa në gjendje qetësie. Gjendje qetësie i ulur duke shikuar televizor, për shembull. Që kjo mec është ekuivalenca metabolike. Një met është e barabart me sasin e energjis të cilin një individ e shpenzon në gjendje qëtësie, ose formulja tjetër, me sasin e oksigenit të cilin e konsumon një individ në gjendje qëtësie. Formulja për energji është një kalori për kilogram të peshës trupore në orë, ndërso formulja për oksigen është 3.5 ml oksigen për kilogram të peshës trupore në minut. Këtu e kemi minut, atje e patëm në orë. Ta shkjom për mu përcaktu sakt, kjo duhet në laborator, në përmjet procesit të spirometris, ose në përmjet procesit të kalorimetris, e cila mund tjetë direkte dhe indirekte. Po që na po e marim këtë formulin edhe po shërbemi në këtë formulë, sepse është më lehtë mu logarit. Formula e energjisë thotë, një kalori për kilogram të peshës trupore në orë. Si pas kësaj formule, une në gjendje qetësie, duke shiku televizor për një orë, i shpenzoj 75 kalori, sepse peshë ime trupore është 75 kilogram. Qartë, kjo është një met për mu. Qartë, për shembull, mas 2 ore dal me vrapu në grëmi, shembull pa e marrë, edhe vrapoj 60 minuta në grëmi. Pas përfundimit të ati vrapimi 60 minutësh, ora ime e menqër të regonë se une gjatë ati vrapimi 60 minuta, i kum shpenzu 750 kalori, shembull pa e marrë. Sa ka qenë ekuivalenca metabolike e që ati vrapimi të cilën e kum kry në grëmi? Ka qenë 10 mets, sepse unë gjatë performimit të ati aktiviteti ku më shpenzu 10 herë më shumë energji se sa që shpenzoj në gjendje qetësie për të njëjtën periudhë kohore. Një met për mu, thamë, 75 kalori për një orë. Gjatë ati vrapimi një orësh, unë i ku më shpenzu 750 kalori, do me thonë 10 fishin energjis krasuar me gjendjen e qetësisë. Qartë, për kuptoni? Çfarë intensiteti ka qenë ai vrapim të cilin e kum kry në grëmi? Ka qenë intensiteti të rrëllshëm, sepse Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se aktiviteti fizik i intensitetit të rrëllshëm është ai aktivitet ku gjatë kryerjes së atij aktiviteti individi shpenzon 6 ose më shumë herë energji se sa në gjendje qetësie. Qartë, cilat janë ato aktivitete të intensitetit të rrëshëm, janë ato aktivitetet të cilat kërkon një sasi të madhe të përpjekjes dhe shkaktojnë një rritje të shpejtuar në frymëkëmbim, apo frymëmarrje, si do në quni, dhe shkaktojnë një rritje domethënëse në frekuencën kardiake, apo numrin e të rrorëve të zemrës. Qartë, se ku qëndron dallimi? Ok. Këtu tash i kemi disa shembuj të aktiviteteve të intensitetit mesator dhe intensitetit të rrëllshëm, këto shembu janë paraqitur nga Harvard Medical School. Ok, po fillojmë fillimisht me aktivitetet e intensitetit
mesator. Shembulli i parë thot ecja shpejt. Në kuapa po thot 2.5 milje ose më shpejt. 2.5 milje pra afërsisht 4 km në orë. Shembulli i dytë po thot notimi rekreacional. A, notimi për qef, ka dojnë. Vozitja bicikletës më nga dalë se 10 milje në orë në nivel tereni. Në nivel tereni, dhe më thonë në rafsh. Më nga dalë se 10 milje në orë, më nga dalë se 16 km në orë. Tenisi dyshe, 2x2. Ok, këtu e ka fjallën për tenisin rekreacional, a? Kur dalin individ për qefi me lujtë. Për çështje shëndetësore, nuk po flet për sportin profesionist këtu, për Grand Slam atje. Intensitet mesator dyshe, sepse njerë godet ti, njerë godet shoku, njerë ti, njerë shoku. Qartë? Format aktive të jogas, për shembull vinyasa ose power yoga. Që kjo vinyasa dhe power yoga janë lloje të jogas të cilat kërkojnë një përpjekje mesatora, sepse ka disa lloje të jogës ku nuk ka përpjekje fizike, janë më shumë si meditim. Ballroom. Vallëzimi në qift ose line dancing, ose vallëzimet grupore, ha? Vallëzimet me koreografi ku individet ekzekutojnë lëvizje në mënyrë të sinkronizuar, ha? Punët e përgjithshme në kopsht, prerja borit, mbjellja luleve, pastrimi gjethave, kundjone. Dhe punet e përgjithshme të riparimit në shtëpi. Ushtrimet grupore, për shembull aerobia në ujë. Aerobia në ujë, ku për shembull instruktori qëndron jashtë pishinës, demonstron lëvizjet, të njëjta lëvizjet individet i përsërisin brenda në pishinë, brenda në ujë. Këtu ishin disa shembuj të aktivitetit fizik të intensitetit mesator. Shkojmë tek shembuj të aktiviteteve të intensitetit të vrullshëm, shembulli por, jogingu ose rapimi. Jogingu është intensitetit pak më të lehtë, rapimi është intensitetit pak më të lartë. Swimming laps. Notimi prej cepit të pishinës deri tek cepi i pishinës shkon, vjen, duke notu, kuptohet. Tenisi nishe, një me një. Atje e patëm intensitet mesator 2x2, sepse njërë gudit shëti, njërë shoku, njërë ti, njërë shoku. Ta shkëtu po thot intensitet i rrëshëm, për shkak se një me një, të jenë non stopa i cili duesh me vrapu edhe një këtë i topin. Vallëzimi i rrëshëm, për shembull break dance. Break dance i ka disa lëvizje begisit rrëshme. Vozitja bicikletës më shpet se 10 milje në orë, apo më shpet se 16 km në orë, logaritet si intensitet i rrëshëm. Kërcimi me litor, punët e mëdha në kopsht, për shembull thyrja e tokës, për të mbjellur domate, tranguj, karota, kudjone, ose pastrimi i borës. Pastrimi i borës, jo për bje 2 cm, po këtë bje bora deri në ngu që thonë, ha? O zhpegi aktivitet i rrëshëm fizik, pastrimi i borës së madhe. Me një rritje në frekuencën kardiake, po ta. Dhe shembull i fundit, hikingu në përpjece, ose hikingu me një qëndë të rëndë të shpinës. Të më thënë këtu ishin disa shembuj të aktiviteteve të cilat i përkosin këtyre dy intensiteteve që me pas një pasqyrë se qka është qka. Okay? Faleminderit për vëmendjen. Shihemi vitin tjetër.